është qëndrimi i qeverisë Shqipërisë për këto ngjarje? Sipas jush. Qëndrimi ynë është shumë i qartë, sepse edhe e kemi shprehur. Kjo është një situatë e rrezikshme dhe e panevojshme. Kush është përgjegjës për këtë situatë? Nuk më takon mua të nxjerr përgjegjësit. Unë sot jam kthyer nga Moldavia, ku kanë qenë pranishëm të gjithë liderët e Komitetit Politik Evropian. Dhe qëndrimi unik i të gjithë liderëve të Bashkimit Evropian është qëndrim i njëjtë me atë të Shteteve Bashkuara, që kjo situatë është e papranueshme, është e pajustifikueshme dhe në këtë situatë ka dy gjëra për të bërë. Serbët duhet kthehen në institucione, Kosova duhet shpalli zgjedhje të reja me njëherë dhe situata duhet vihet në vend.